Un kam të dy prindër pa punë. Ata nuk arrin dot të më mbajnë në Tiranë, sepse jetesa këtu është shumë e shtrenjtë, është tarifat që është një nga problemet kryesore, është qiraja që unë jetoj me qira këtu. Ujë, drita, nuk mund ta vazhdojmë në këtë gjendje. Situata është kaotike. Janë kushtet e vështira ekonomike, që si unë është thuajse çdo student këtu në Shqipëri. Sa më shpejt më jepet mundësia ti drejtohem Londrës. Më të dhe përfundimisht se mësuesi është i harruar i rradhës dhe kjo situat ishte një nga ato denigrime që është bërë mësuesit në gjithë këtë periudhë. Një mësues i keq paguar, një mësues i keq trajtuar, një mësues që nuk gjen për kujdesin në fund të fundit, një mësues që nuk gjen dhe të mirë në shkollën ku punon. Figura mësuesit sikur e ka humbur atë vlerën. Jeta e pensionistëve është shumë e vështirë. Që ka pagesa e faturave që është shumë e shtrejtë. Po gjithë problemet e tjera që ka jeta, po për të ngrënë për të pirë, nuk duam në dhe flejtë fare. Jemi në rrugë kryqë. Është bërë më keq se çka qenë në kohën e nderit. Faktikisht, këj pension nuk më del asë për ilaqe. Kom djallin në Amerikë, e më qënë para për me pagu dritat, me pagu ujtë, me pagu ilaqet, se në të kundër të në dhe ishna dërzua shumë keshë. Pension nuk më del për asë gjëzë, me shumë zorë është, jeta shumë e vështirë. Dhe rrët e qarë familja i me për të më dhënë këtë ndim, për të kaluar Covidin. Pra, shteti mua nuk më shpërgjigjur, akoma në 127 për të marë testin, për të bërë testin që janë pozitiva apo jo. Mirë kemi let që është në këtë shtetë, të tëra i ka kënjeshtra. Pensioni kemë, pensioni, asitarët, jina shumë keshë, dhere të më gratë. Në absolut, asë në gëndime, unë duke pasë një rogë të vogël që sharafe, ma të lojë rogë, unë nuk mërësha vetëm ma për me bërë analizat, jo për atë arritar me bërë skanar, apo me blej ilashet. Ilashet, ja, ilashet. Ilashet të kjena kërë? Asë një parë se në marë ma të vogël, nuk e kemi marë për shkë. I kom shku këtë të privat, i kom po kërëm të animu. Lajim, po gotë, i kom gotë që dhe po i shkëtë. Skam, jam e smur me azëm, me tre pompa të nxjerrë, ilaçet i shikon shtë mërë të meri me kortizon e me të gjitha. Edhe nuk vetëdor njeri, furin e kam pa fur. Me këto pak lek që marru, paguj taksat, dritat, ujtin, qëfar është të gjitha i paguj. Pse mos marru, vetëdor nke unë. Fatkeqësisht, kjo është Shqipëria reale. Kjo është Shqipëria e Edi Ramës, kjo është Shqipëria larg propagandës, fatkeqësisht këto janë jetët e shqiptarëve sot mbas 8 vitesh. Dhe nuk është çudi për askënd që ekonomia sot është një situatë emergjente, në të gjitha drejtimet. Gjatë 8 viteve të fundit, Shqipëria është shkatruar. Rënja ekonomike në vitin 2020 pritet të jetë 7.5%. Kjo do të thotë një ekonomi më e dobët për shqiptarët, për familjet e për bizneset. Vendi jon ka të ardhurat për frym më të ulta në rajon, 4.900 dollar për frym, duke bërë Shqipërinë një nga vendet më të varfra. Shqipëria fiton kur ekonomia rritet. Shqiptarët fitojnë kur ekonomia jon performon mirë, e jo kur shifrat manipulohen për të prodhuar më shumë propagandë. Motori i ekonomisë shqiptare fatkeqësisht është shuar. Rritja ekonomike në 8 vitet e qeverisjes, në 8 vitet e fundit është mesatarisht 1.4%. Pra më pak mundësi, më pak të ardhura, më pak punësim për shqiptarët e familjet e tyre. Nuk mund të kemi shqiptar me mirëqenie të lartë kur kemi një Shqipëri të varfër. Ekonomia sot është shkatruar, kosto jetesës është rritur, ashtu si ditë pas ditë është rritur dhe papunësia. Sot më shumë se 100 mijë të papunë kanë dalë vitin e fundit. Shqipëria fiton kur borxhi i marrë është një borxh i kujdesshëm e kur investohet në infrastrukturë rrugore, në shkolla më të mira, në investime strategjike që prodhojnë rritje ekonomike. Familjet shqiptare përfitojnë kur taksat e tyre kthehen në investime, por fatkeqësisht sot Shqipëria ka nivelin më të lartë të borxhit publik, që pa PPP-t shkon në 83.5% të produktit të brendshëm bruto. Kjo pa drejtësi po i kushton shqiptarëve një borxh më të lartë, një të ardhme më të pasigurt dhe taksa më të larta.
Shqipëria fiton kur burimet ekonomike të vendit vendosen në dispozicion të talentit dhe të punës. Në 8 vite, synimi i qeverisë ka qenë për të mbështetur bizneset që kanë fituar PPP. Çdo vit, mbi 120 milion euro kanë shkuar në mënyrë abuzive në xhepat e pak bizneseve që janë pranë Shqipërisë, ndërkohë që borxhi publik që paguhet nga taksat e shqiptarëve ka shkuar në portofolin e oligarkëve, pa prodhuar rritje ekonomike. Shqipëria fiton kur ka investimet huaja direkte që prodhojnë punësim dhe prodhojnë rritje ekonomike. Shqipëria sot ka zero investimet huaja të reja, ka të njëjtin nivel investimesh huaja që kishte 8 vite më parë. Shqipëria fiton kur qeveria është aleate dhe jo kur është armike e biznesit. Sot biznesi ka një mjedis armiqësor të pasigurt ku në 8 vite ka prodhuar 60 ndryshime ligjore e 170 urdhra ministrash. Shqipëria sot renditet e 82-ta mes 190 vendeve në raportin e të bërit biznes. Shqipëria fiton kur ekonomia e tregut funksionon, e jo kur sundoj monopolet, si që pëndodh sot fatkeqësisht. Favoritizmi e ka shkatruar konkurencen dhe tregun e lirë. Klientelizmi sot mbizotron në një sistem të korruptuar, ku fatkeqësisht nuk fiton më i mirje më i zoti. Shqipëria fiton kur administrata tatimore nuk sillet siç sillet sot, si gjobaxhie në kurriz biznesit e sipërmarrjes. 93.2% e bizneseve shqiptare ankohen se vizitohen nga tatimorët që kërkojnë rrëshfet ose që vendosin gjob. Familjet shqiptare dhe sipërmarrësit përfitojnë në qoftë se ka një klimë pozitive biznesit, ku taksat nuk janë të larta, ku çdo biznes paguan atë që i takon ndershmërisht. Fatkeqësisht që nga viti 2014 janë mbyllur mbi 60 biznese në ditë. Taksat e larta e mbi të gjitha taksa progresive është shkaku i falimentit. Shqipëria fiton kur sipërmarrja është motori i ekonomisë. Sipërmarrjet shqiptare sot paguajnë 38% të ardhurave të tyre për taksa, niveli më i lartë në Ballkanin Perëndimor. Një mjedis gjithmonë e më pak konkurues, klientelistë, për herë më shumë i monopolizuar. Shqipëria fiton kur të bërit biznes nuk do jetë një luftë e vazhdueshme me shtetin, me taksat, ku bizneset mbijetojnë. Shqipëria sot ka një sistem me 7 nivele taksash duke e vështirësuar jetën e biznesit. Shqipëria fiton kur barazia është në themel të bërit biznes dhe ku secili paguan në mënyrë të ndershme atë që i takon. Sot 97% e bizneseve paguajnë taksat e rritura të kësaj qeverie me mbi 3 miliardë euro në 8 vite, ndërsa 3% që i mbetur sigurisht përfiton koncesione, favore fiskale, PPP dhe nuk ofron asgjë për ekonominë. Shqipëria fiton kur qeveria ruan balancën e mbështet tregun e lirë. Qeveria këto vite ka funksionuar si mbrojtëse interesave të monopoleve dhe jo shumicës bizneseve dhe sipërmarrjeve në vend. Monopolet zyrtarizohen dhe tolerohen nga qeveria jo vetëm përmes mungesës së ndershmërisë në taksim, por edhe përmes mungesës së garrës e të konkurrencës. 1 në 3 tendera sot jepet pa garë. Shqipëria fiton kur qytetari ka mundësi të zhvillohet, të bëjë përpara në mjedis konkurues, mbështetës dhe që vendos në provë dijet e tij. Sot Shqipëria është vendi me nivelin më të ulët të konkurrencës dhe meritokracisë. 43% e bizneseve shqiptare janë të bindur që do të kenë sukses vetëm nëse kanë njohje politike dhe qeveritare. E kjo duhet marrë fund. Gjatë vitit fundit kemi punuar me bashën kokë më kokë që të sjellim një plan serioz, si pas të cilit ta ndryshojmë Shqipërinë, ta ndryshojmë ekonominë dhe t'u akthejmë atë njerëzve. Ne besojmë se Shqipëria fiton kur familjet shqiptare kanë më shumë të ardhura. Fatkeqësisht punojnë si shqiptar, profesionistë shqiptar, shtresa e mesme, e mirë studiuar, fermerët e vendit sot taksohen në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të pandershme, në mënyrë diskriminuese. Sot shtresa e mesme mban të gjithë barrën fiskale, 53% e të ardhurave nga tatimet vijnë pikërisht nga tatimi të ardhurave personale shtresës mesme. Shqipëria fiton kur të punësuarit nuk taksohen padrejtësisht për dijen e për kontributin e tyre në ekonomi. Sot në Shqipëri pagat janë më të ulta në rajon, ndërkohë që taksat janë më të larta në rajon me 23% për të ardhurat personale. Shqipëria fiton kur shtresa e mesme ka më shumë mundësi,
Paga sot mesatare është më ulta në rajon, edhe pse shtresa e mesme mbitaksohet për dijen, për njohurinë dhe për vlerën e shtuar që jep në ekonomi. Shqipëria fiton kur varfëria luftohet përmes rritjes punësimit, formalizimit dhe ndershmërisë, ndërkohë që në 8 vitet e fundit fatkeqësisht realiteti shqiptar ka qenë varfëria. 40% e popullsisë sot kanë më pak se 4.19 dollarë të ardhura në ditë. Familja shqiptare nuk mund të ecë përpara në një situatë të tillë. Shqipëria fiton kur sigurohet mundësia që një i varfër të ketë mundësi për më mirë. 90% e familjeve shqiptare sot konsumojnë më pak se mesatarja vjetore. Pabarazia në këtë vend është rritur në mënyrë të frikshme, sepse qeveria e ka mbështetur atë e ka inkurajuar atë. Shqipëria fiton kur familjet tona kanë më shumë të ardhura. Sot 70% e familjeve shqiptare paguajnë 30% më shumë çmimin e energjisë elektrike. Shqipëria fiton kur shqiptarët ndërtojnë të ardhmen e tyre në vend. Ikja nga Shqipëria ka arritur kulmin, sepse të rinjtë tan nuk shohin më shpresë këtu. Shqipëria renditet e para në botë për numrin e azil kërkuesve. Mbi 192.000 shqiptar janë larguar në këto 8 vite, ku mbi 70% janë të rinj. Sot, fatkeqësisht, Shqipëria është në krizë. Ekonomia shqiptarëve sot është në krizë. Sot familjet shqiptare nga shpenzimet e larta dhe nga të ardhurat e tyre nuk po mbijetojnë dot. Sot Shqipëria po humbet, po ligështohet, sot Shqipëria po shkretohet. Unë besoj që Shqipëria do të fitoj. Do të fitoj në ndrejtimin e një kryeministri që ka një plan të qartë për të kryer ndërhyrjet e duhura. Familjet tona, shqiptarët sot, kanë mundësi që të dëgjojnë prej ti, prej Zotit Basha, atë që faji ofron për zgjidhje, për gjitha problemet që kanë shqiptarët sot. Kemi punuar bashkë për mbi 2 vite, kemi takuar çdo grup interesi. Lulzim Basha ka qenë kryet punëve për pothuaj se pjesën më të madhe të kohës, për të siguruar që ai do t'i ofroj shqiptarëve një të ardhme më të mirë. Jemi mbledhur që të gjejmë një zgjidhje, se si mund të hapen vende pune, se si mund të ulet papunësia, se si mund të ulet kosto jetesës, e se si mund gjallëroj ekonomia. Pas një pune të gjatë, e gjitha kjo është përkthyer në një program ekonomik dhe politik. Unë mund të them me besim të plot se Lulzim Basha do ta udhëheq vendin drejt një të ardhme më të mirë, drejt një ekonomie më të fortë, drejt një Shqipërie që kujdeset për njerëzit. Sot do të fillojmë me prezantimin e shtyllës së parë programit ekonomik. Zoti Basha, fjala për ju. Faleminderit, Jorida, nderuar miq që na ndiqni përmes televizioneve, dashur pjesëmarrës direkt në këtë takim, të kufizuar edhe nga pandemia, të nderuar ekspert, miq, aktivist të Partisë Demokratike, të Opozitës Bashkuar, të organizatave jo qeveritare që na ndiqni përmes Zoomit apo aplikacioneve të tjera në internet, të dashur bashkëqytetarë. Jam shumë i lumtur që sot jam para jush për të filluar serinë e prezantimeve të vizionit ton për Shqipërinë dhe shqiptarët, të programit ton qeverisës Shqipëria fiton. Për muaj tërë, së bashku kemi punuar me ekspertët më të mirë të vendit, me ndihmë të jashtëzakonshme nga ekspertët më të mirë të ekonomisë, të financave, turizmit, të arsimit, të shëndetësisë, çështjeve sociale. Por po kështu edhe me ndihmën e institucioneve ndërkombëtare, partive tona si Motra, instituteve dhe fondacioneve, nga Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Britania e Madhe, në Itali, në Greqi e kudo. Kemi punuar për të sjellë Shqipërisë një plan serioz zhvillimi, që do të rimë këmbë dhe do të gjallëroj ekonominë tonë dhe që do t'ju akthej Shqipërinë shqiptarëve. I kemi kushtuar këti plani shumë kohë. Themi muaj, po në fakt po mbushen 2 vite. Sepse këtë herë duam të sjellim para jush një program pune, një program qeverisje, një program të zbatushëm që do t'ju shërbejë shqiptarëve dhe Shqipërisë dhe jo thjesht një partie politike apo një fushatë elektorale. Ky është një program që do ta çojë Shqipërinë përpara. Menjëherë pas fitores së zgjedhjeve të 25 prillit. Megjithatë, jam i vetëdijshëm se çfarë ju shkon ndër mend shumë për jush dhe çfarë po ju kujtohet tani.
Keni dëgjuar kaq shumë premtime këto 8 vite. Jeni lodhur nga ata që ju premtojnë botën dhe nuk ju japin asgjë. Ndodhi me kryeministrin Nikje, i cili premtoi qindra mijëra vende pune. Por në fakt me të dhe nën të radhët e të papunëve u shtuan dhe mijëra të pamundurve për punë ju hoq edhe buka e gojës, ndihma sociale. Premtoi ta bënte më të fortë ekonominë tonë. Por ekonomia u shkatrua dhe shqiptarët po e paguajnë ditë për ditë në xhepat dhe tavolinat e tyre të zbrazura. Kjo do të marrë fund. Kjo kulturë premtimeve pa dogan dhe pastaj braktisjes së tyre totale do të marrë fund. Ndaj nuk kam dalë sot para jush t'ju premtoj gjëra që nuk bëhen kur realitet. Planet që po nisim të shpalosim sot dhe javët në vijim nuk janë premtime. Janë angazhime të pa diskutushme të mia si kryeministër dhe të ekipit tim për para jush, për para çdo shqiptari. Dhe si tila do të përmbushen. Një kryeministër që nuk është i aftë t'i përmbush angazhimet i merë për sipër, duhet largohet. Unë sot marrë këtë barë të përgjegjësisë para jush. Jo pas 8 vitesh, por direkt në 4 vitet e para, si pas një plani të detajuar muaj pas muaj, javë pas jave, ditë pas dite, ka ardhur koha për ndryshim, ka ardhur koha të ndryshojmë Shqiprinë, ka ardhur koha të largojmë këtë qeveri, dhe të cilin një qeveri që kujdeset për njerëzit dhe jo për vetën e saj. Edhe unë sot, nga kjo foltore, mund t'ju premtoj 500.000 vende pune, pagën minimale 500 euro, por ky do t'ishte manipulim, dhe unë nuk kam ndërmend të fitoj besimin tuaj me gënjeshtra. Koha e matrapazve politik që shesin shpresa boshe për të bler pushtet për vete, ka mbaruar. I keni parë çfarë kanë bërë për ju dhe çfarë kanë rrëmbyer për vete. Por para se të shpalos angazhimet e qeverisë së re, dua të flas për objektivat e planit ton që do t'i arrijmë përmes këtij programi. Dhe kur them objektivat, e kam fjalën për objektivat e Shqipërisë. Objektiva nga cilat do të përfitojmë të gjitha familjet tona. Dyfishimi i të ardhurave për frym është objektivi ynë parsor, pasi kjo prek dhe përmirëson jetët e gjithë shqiptarëve, të çdo familje, të çdo shtëpie, të çdo fëmije, prindi, gjyshi e gjysheje. Koalicioni ynë qeverisës angazhohet përmes programit tonë që shënjestron sektorët caktuar të dyfishojmë të ardhurat për frym. Ne angazhohemi ta zhdukim varfrinë ekstreme. Nuk do të ketë më familje shqiptare që do të vuajnë për bukën e gojës, ujë dhe drita. Kjo plagë të mërshme zmadhuar dhe dhemë sot më shumë se kur më parë. Nuk do të kemi më ministra që shumë fishojnë pasuritë si në administratën e Ramës, por do të punojmë fort për zhdukur mjerimin pra varfrinë ekstreme në familjet shqiptare dhe hapi parë do tjetë dyfishimi i ndihmës ekonomike për të gjitha familjet në nevojë. Për të gjitha familjet në nevojë. Shumë prej cilve sot janë jashtë skemës së ndihmës ekonomike. Me zbatimin e programit ton, varfria në tërsi do të uret brenda mandatit ton të parë me 50%, ndërsa të gjithë tregusit e varfris do të përmirsohen me masa tona konkrete dhe të prekshme. Javët në vim, shpalosja e ofertës ton do të bëjë qartë kategori për kategori, familje për familje, për çdo tref shqiptare, për çdo fasho të ardhurave, të çdo individi apo familje, profesione, mosh, benefitet direkte të këtij programi për ju dhe familjet tuaja. Shtresa mesme është motori i zhvillimit, sepse nxit transformimin e shoqërisë
nxit inovacionin dhe ecin përpara të ekonomisë. Një shtresë mesme e fortë është po kështu garante e stabilitetit ekonomik dhe politik të vendit. Një shtresë mesme e fortë është faktor kyç për nxitjen e rritjes ekonomike. Rritja e mirëqenieve të familjeve shqiptare nuk është slogan, sepse mirëqenia lidhet direkt me shëndetësinë, me shëndetin pra, me jetëgjatësinë, me gjithçka që ka të bëjë me të përditshmën e shqiptarëve. Ndaj edhe programi ynë do ta bëjë Shqipërinë një vend ku zhvillimi të marrë hov në çdo fush dhe përfitimi të ndihet nga çdo shqiptar. Një Shqipëri e të gjithë shqiptarëve, jo vetëm e 10 vetëve, siç është sot. Familja është në qendër të politikave tona. Familja shqiptare është qendra, shtylla e politikave tona. Shqipëria do të fitojë me familje më të arsimuara, me familje me të ardhurat të sigurta, me familje që marrin mbështetje nga shteti dhe që paguajnë taksat ulta, të cilat do të ulin shpenzimet familjare dhe do të rrisin mirëqenien. Rinia shqiptare është fokus i këtij programi dhe ardhmja e vendit. Çdo mas, reformat fiskale, taksave, fusha arsimit, politikat e nxitjes investimeve të punësimit kanë për qëllim kryesor promovimin e talentuarve dhe taftëve dhe thithjen e talenteve të reja. Largimi i trinjve, largimi i potencialeve njerëzore është katastrofë kombëtare dhe ndoshta çështja më e rëndësishme që do të ndikojë në të ardhmen tonë. Kjo qeveri jo vetëm e lak të çështjen harres të plot, por nxiti emigrimin më masiv në këto dekada. Si rezultat, çdo familje shqiptare është prekur nga kjo plagë. Çdo prind pyet për ditë, si do t'ja bëjmë me fëmijët? Si do të mundsojmë që ata të ndërtojnë një jetë mirë dhe normale në Shqipëri? Zgjidhjet e planit ton i japin përgjigje këtyre dilemave jetike të çdo prindi dhe çdo familje shqiptare. Dhe tani më lejoni të ndaj me ju disa prej çështjeve kryesore të planit ton, të cilin do ta vëmë zbatim së bashku duke nisur nga dita e parë e punës si kryeministri juaj. Angazhimi i parë i programit ton është minimumi 110.000 vende të reja pune për shqiptarët, përmes përmirësimit të klimës biznesit dhe tërheqjes së investimeve të huaja. Në shpalosjen e këtij programi, sot dhe në ditët të vazhdim, ne do të shpjegojmë ofertën tonë në të gjitha rrafshet, që do të përmirësoj klimën e biznesit, për biznesin dhe sipërmarrjen shqiptare, por po kështu për investitorët e huaj. Krijimi i vendeve të punës është jetik për stabilitetin ekonomik dhe çelësi që njerëzit investojnë tek vetja tyre dhe fëmijët e tyre. Unë angazhohem të rris pagën minimale dhe ta çoj atë në 36.000 lekë të reja në muaj. Zotimi imi para dy viteve, para bashkimit të sindikatave shqiptare, është sot pjesë e planit tonë ekonomik. Por rritja e pagës do të bëhet duke krijuar lehtësira për biznesin dhe duke mbështetur atë. Që jo vetëm të rritet paga minimale, por dhe numrit punësuarve, dhe jo siç ndodh sot, kur për shkak të kostove, taksave, gjobave, biznesi detyrohet të shkurtoj vende pune. Në qoftë se biznesi shkurton vende pune, nuk ka asnjë vlerë rritja e pagës minimale. Ndaj qeveria jonë do të mbështesë dhe do të mbrojë të gjithë punonjësit dhe vetëpunësuarit, sepse kjo është detyrë bazë e qeverisë të mbrojë interesat e njerëzve. Por njëkohësisht, përmes masave tona fiskale dhe ekonomike, qeveria do të garantojë konkurrueshmërinë e gjithë punëdhënësve, të cilët jo vetëm nuk do të humbin, por do të përfitojnë nga masat e planit tonë ekonomik, duke bërë të mundur që të gjithë të dalin të fituar në ky plan. Për 8 vite, Rama ju arriti taksat shqiptarëve dhe i varfroi ata. Unë angazhohem t'i ul taksat mbi të ardhurat personale në 9%, duke ruajtur fashën mbrojtëse ekzistuese prej 30.000 lekësh
dhe po kështu të vendosim taksën 9% të fitimit mbi të gjitha supermarketet shqiptare me një xhiro vjetore mbi 14 milion lekë të reja. Unë angazhohem të ulë sigurimet shoqërore në vlerën 18%. Totali i taksave dhe tarifave vendore të bizneseve të vogla të mesme nuk do të jetë më i lartë se 0.5% e xhiros. Ky është angazhimi im dhe i qeverisë time për biznesin e vogël dhe të mesëm. Dua ta përsëris fare qartë. Sot në nisje të prezantimeve tona, se një nga vendimet e para të qeverisë dal nga vota e 25 prillit do të jetë anullimi taksës rama për 24 lekë të reja për litër mbi karburantin. Për gjithë operatorët e transportit shqiptar, për çdo pronar automjeti, nga më i riu tek më i vjetri. Për gjithë ata që nuk kanë një automjet, po e ndjejnë pickimin në lëkurën e tyre sa herë ju duhet udhtojnë brenda qytetit nga një qytet në tjetrin. Për këto që e di apo e mëson sot se karburanti është pjesë e çmimit të gjithçkaje që blej në treg, dua t'ju a them fare qartë se prej ditës parë të qeverisë së re të dalë nga vota juaj me 25 prill, çdo litër karburant do t'ju kushtoj 240 lek më pak të vjetra se sa që ju kushton sot. Taksa rama mbi karburantin do të eliminohet. Këto nuk janë thjesht shifra. Ky është një ndryshim që do të prek çdo shtëpi, çdo familje, çdo individ. Këto janë parat tuaja për cilat punoni, dhe këto para do t'jenë tashmë në xhepat tuaj dhe në duart tuaj, nga vermoshin Konispol. Dhe kjo do të bëjtë mundur që çdo qytetar shqiptar me qeverinë dalë nga vota 25 prillit të ketë më shumë lek në xhepat e tij, në duart e tij, se sa çka sot. Më shumë para për veten tuaj, dhe jo për të shumë fishuar pasurit e qeveritarëve të Ramës. Me këto masa, shqiptarët do të kenë, por dhe do të shpenzojnë më shumë për veten e tyre dhe për familjet e tyre. Për arsim më të mirë, për kushte më të mira jete, për shëndet më të mirë, për çdo shqiptar. E përsëris, janë parat tuaja të cilat sot padrejtisht vidhen dhe shpërdorohen. Parat për cilat punoni dhe rropateni. Dhe nesër, këto para do t'jenë në dorën tuaj, do t'jenë në xhepat tuaj, për veten tuaj dhe familjen tuaj. Angazhohen se do të rrisim pensionet me të paktën 2 fishin e normës inflacionit dhe në çdo rast, jo më pak se 5% në vit, me synimin që në fund të mandatit tonë të parë, pensionet mesatare shqiptare të kenë kaluar pensionet mesatare të rajonit. Boll më, ka ardhur koha të garantojmë që të moshuarit tanë të jetojnë me respektin dhe dignitetin që meritojnë. Dhe ne do të garantojmë që të moshuarit tanë të jetojnë me respekt, që të plotësohen nevojat bazë, që çdo gjyshe dhe gjysh të ndjeti sigurt dhe të ketë vendin e vetë në shoqërinë tonë. Angazhohen të ulë çmimin e energjisë elektrike dhe çmimin e karburanteve, çka pa dyshim do të ndihmojë jo vetëm klimën e biznesit, por dhe familjet shqiptare. Do t'ju vim në ndihmë të gjitha familjeve shqiptare, dhe sidomos çifteve të reja, pa përjashtuar askënd. Ne do të mbulojmë shpenzimet arsimore për tarifat universitare për 90% të studentëve që vinë nga familje me të ardhura më pak se 640.000 lek të vjetra në muaj. Arsimimi, dia, kultura. Shqipëria ka nevojë për një qeveri dhe një kryeministër të ekonomisë. Shqipëria do të ketë pas 25 prillit një qeveri dhe një kryeministër të ekonomisë, por Shqipëria ka po kaq nevojë për një qeveri dhe një kryeministër të dijes. Arsimi është gjithçka për mirëqenien dhe të ardhmen e çdo fëmije, për suksesin dhe fatin e çdo të riu, për të ardhmen e shoqërisë dhe të kombit. Arsimi është ajo nga e cila përfitojmë të gjithë.
Përmes programit Shqipëria fiton arsimin, ne do t'ju japim fëmijëve mundësinë të kenë programe passhkollore edukative dhe do t'ju ofrojmë atyre ushqim në shkollë për orët shtesë. Kështu do t'i mbajmë fëmijët tanë të sigurt dhe larg rrugëve. Tekstet shkollore do të jenë falas për gjithë ciklin parauniversitar. Arsimi, dia, përgatitja e brezit të ri. Ne do të investojmë që çdo fëmijë të jepet mundësi e barabart për të patur sukses. Ne do të mbështesim familjet shqiptare. Çdo familje do të përfitojë për çdo të porsalindur një pagesë mujore prej 3000 lekë të reja për 5 vitet e para të jetës. Çdo vit qeverisës time 5000 çifte dhe familje të reja do të përfitojnë nga subvencionimi i plot i interesave të kredive për strehim. Çka do të thotë për ju të sapo martuar, apo të sapo fejuar, apo që doni të hidhni këtë hap në jetë, por që nuk keni asnjë mundësi as ta çoni në përmend blerjen e një banese, se pas 25 prillit qeveria juaj do të paguaj 100% interesat bankare për çdo kredi që do të merrni për të blerë një apartament apo një banesë. Ne do të japim një financim rekord nga buxheti i shtetit për fermerët. Për herë të parë, me qeverinë dalë nga vota 25 prillit, fermeri shqiptar do të ketë të njëjtën mbështetje si fermerët e vendeve fqinje. 100 milion euro mbështetje direkte, si dhe sigurimin e fondeve për çdo kulturë bujqësore apo blektorale. Fermerët janë zemra punëtore e Shqipërisë. Prodhimet e tyre duhet e do të jenë krenaria jonë. Ne do të zhvillojmë dhe investojmë bujqësi, ushqim dhe blektori që Shqipëria të përparoj me thithjen e teknologjive të avancuara. Këto janë vetëm disa nga objektivat kryesore të planit tonë të punës për Shqipërinë. Me këtë plan fiton Shqipëria. Me këtë plan fitojnë shqiptarët. Me këtë plan fitoni ju. Dhe Shqipëria do të fitoj. Shqipëria do të fitoj vetëm me vullnetin dhe votën tuaj. Shqipëria do të fitoj pas 8 vitesh premtimet pambajtura. Dhe po ju a them dhe një herë, kjo nuk është më një fushatë elektorale. Këto nuk janë më premtim mashtrimet që aq shumë ju kanë zhgënjur. Ky është plani ynë i punës, ky është programi ynë i qeverisë, së bashku do ta zbatojmë dhe do të bëjmë të mundur një të ardhme më të mirë për gjithë. Ku Shqipëria fiton, dhe çdo shqiptar fiton. Ju faleminderit. Gjatë 8 viteve u imponuan politika fiskale të korruptuara, amatore, sfilitse për masën e tatim paguzëve të ndershëm dhe puthat dorëse për klientët e qeverisë. Sistemi tatimor përshkon në prag kolapsit për shkak të këtyre politikave dhe të një administrimi skandaloz që lidhje nuk ka me administrimin fiskal perëndimor. PD ka një plan të qartë se si dilet nga kjo grop e zezë dhe si pas këti plani, qysh në ditën e parë në zyrë puna kryesore e Lulzim Bashës dhe ekipi ti do të fokusohet në bërjen realitet sa më parë të zotimeve të më poshtme. Thjeshtimi i bazës ligjore duke bërë atë të qartë, të thjeshtë, të kuptueshme, nga cili do të atim pagues. Mira faqe ligje, akte nënligjore, udhëzime, forma, deklarata, totalisht panevojshme, do të zëvendësohen me një kuadër ligjor të thjeshtë, të shkurtër, të qartë, të kuptueshëm për të zbatuar. Ky kuadër i thjeshtë do të jetë premisë kryesore në ndihmë të atim paguesve për të kuptuar legjislacionin dhe të drejtat që burojnë prej tij, si dhe për të përmbushur në mënyrë vullnetare të gjitha detyrimet respektive. Kuadri ligjor i premtuar dhe i miratuar nuk do të ndryshojë përgjatë gjithë mandatit qeverisës, përveçse kur ndryshimi shkon në të mirë të tatimpaguesit shqiptar. Në 8 vite kemi me qindra amendime, ndryshime, korrigjime që vetëm kanë kontribuar në shtimin e paqartësisë dhe në konfuzionin e përgjithshëm që ekziston në rregullat e të bërit biznes. PD zotohet që kuadri ligjor i miratuar që në fillim të mandatit do të ngelet në fuqi për gjatë gjithë kohës gjatës mandatit duke rikthyer para shikueshmërinë dhe duke ndihur në marrjen e vendimeve të duhura nga ana e tatimpaguesve,
por edhe investitorëve të huaj, të cilët me tjetër kuadër ligjor bëjnë studimet për të ardhur e investuar në Shqipëri dhe me tjetër kuadër ndeshën kur vinë këtu. Ulja e shkallëve tatimore, duke lënë gjithnjë e më shumë fonde në duart e tatimpaguesve, të provuar tashmë si menaxher më të zot se burokratët publik. Ne kemi një trashëgimi që na kujton se përmbushja vullnetare e detyrimeve nga ana e tatimpaguesve rritet sa herë shkallët tatimore ulen. Njëkohësisht, më shumë para në duart e biznesit do të thotë më shumë punësim, më shumë investime, më shumë eksport dhe rrëdhimisht edhe më shumë të hyra para arkën e përbashkët. Shfuqizimi i shumicës së taksave vendore e kombëtare dhe konsolidimi në një listë të shkurtër të aplikueshme sipas praktikës më të mirë botërore. Ku është e mundur, do të synohet bashkimi dy a më shumë tatimeve e taksave në një të vetme për të ulur kostot e përmbushjes vullnetare nga tatimpaguesit. Pushteti vendor do të vjel tatimet dhe taksat e mposhtme, tatimin mbi biznesin e vogël, tatimin mbi pasurinë, si dhe rentën e Republikës për pasuritë që ndodhen në jurisdiksionin e saj. Pushteti vendor nuk do të ketë të drejtën e prezantimit të taksave të përkohshme a për qëllime të caktuara. Ai do të ketë të drejtën të kërkojë aplikimin e tarifave për shërbimet që ofron, pasi të ketë kostuar më parë të gjitha kostot që kryhen për ofrimin e shërbimit. Pushteti qendror do të vjel tatimet dhe taksat e mposhtme, tatimin mbi vlerën e shtuar, tatimin mbi të ardhurat, që do të përfshijë tatimin mbi të ardhurat e individëve dhe të organizatave biznesore në një shkallë prej 9%. Aksizat do të jenë të aplikueshme vetëm për nën produktet e naftës, alkoolit dhe duhaneve në shkallë tatimore që shkojnë në linjë me praktikën më të mirë evropiane. Kontributi i sigurimit pensional do të jetë në masën 9% të ardhurave nga paga për punëmarrësin dhe 9% për punëdhënësin. PD do të punojë fort që ditën e parë në pushtet për të vendosur tatimpaguesin shqiptar në piedestalin e sistemit dhe kthimin e inspektorëve dhe trupave të tjerë që merren me administrimin e detyrave publike në shërbëtor, në ndihës, në mbështetës tatimpaguesit shqiptar. Pas 30 vitesh një historiku me ulje e ngritje, tatimpaguesi shqiptar meriton mirënjohje, respekt dhe trajtim me dinjitet për tërë kontributin me miliarda euro që ka bërë për Shqipërinë, për një Shqipëri, një vend më i mirë dhe më i begat për të gjithë. PD zotohet për ta bërë këtë. I gjithë organizimi funksional dhe territorial i administratës tatimore, administratës doganore dhe institutit sigurimeve shoqërore do të rishikohet me fokus ofrimin e shërbimit atje ku dhe atëherë kur e kërkon tatimpaguesi. Deklarimi dhe pagesa online e detyrimeve tatimore do të fokusohet dhe do të forcohet për të shmangur edhe ku është e mundur për të ndaluar fare kontaktet fizike mes inspektorëve dhe tatimpaguesve. Funksionet përbashkëta si IT, edukimi tatimpaguesve, investigimi kriminal, apelimi, mbledhja me forcë e detyrimeve papaguara e tjerë do të bashkohen duke i parapritur krijimit në një fazë të dytë të administratës së hyrave publike. Kontrolli fiskal do të merret vetëm me verifikimin e masës së tatimit të deklaruar dhe atij që duhej deklaruar dhe përzgjedhja e deklaratave për kontroll do të bëhet vetëm nga sistemi kompjuterik dhe vetëm kur ka indicie nga metoda indirekte a informacione nga palë të treta. I gjithë sistemi i jobave e ndëshkimeve do të rishikohet duke e thjeshtzuar dhe lehtësuar, duke ndjekur me fanatizëm parimin e ndëshkimit proporcional dhe shkurajimin e tatimpaguesve që me vullnet vendosin të fusin dorën në arkën e popullit. I gjithë sistemi i lëshimit kuponve, faturave, librave, regjistrimeve kontabël, deklaratat, formularet e tjerë, do thjeshtohen me të vetmin synim, reduktimin e kostove burokratike të përmbushjes vullnetare, uljen e kohës përgatitjes së secili dokument, dëshirimin e vëmendjes tatimpaguesit nga mbajtja e librave dhe regjistrimeve pa vlerë në arritjen dhe realizimin e sa më shumë fitimi. Gangrena e stërgjatur e rimbursimeve të TVSH-s do të marrë fund, duke prezentuar rimbursimin automatik në momentin e kërkesës dhe shpërnguljen e verifikimeve nga para në pas kryerjes së rimbursimit. Kasat fiskale do të përdoren vetëm për qëllimin e mirë menaxhimit të biznesit dhe vetëm nëse lind nevoja, shteti do të konsultohet me të dhënat e ruajtura në memorien e kasës. Të gjitha transferimet periodike të dhënave, shpesh të panevojshme dhe që pengojnë biznesin drejt databazave të shtetit do të marrin fund. Vetë deklarata do të jetë i vetmi dokument digital, sintetik, me anë të cilit biznesi do të komunikojë nën betim me entet publike. Të gjitha ligjet tatimore dhe aktet respektive në ligjore do të mbledhen në një kod tatimor dhe dispozita zbatuese të ngjashëm me kodin doganor. Të dy këto kode në një fazë të dytë do të mbledhen në kodin e të hyrave publike të Republikës së Shqipërisë. Gjithçka do të arrihet nëpërmjet një bashkëpunimi me opozitën e nesërme për të dhënë besueshmëri dhe qëndrueshmëri sistemit tatimor shqiptar
dhe për çmangur futjet e duarve të politikës në të. Në bashkëpunim me organizatat e tatim paguzve, do të reformohet thelbësisht sistemi ankimor, duke ngritur tribunalin tatimor, një trup para gjyqësore e cila do të bashkëkryesohet edhe nga përfaqësues që vijnë nga radhët e tatim paguzve shqiptar. Po ashtu, të gjitha trupat konsultative qeveritaro-biznesore do të bashkëkryesohen nga përfaqësues që vijnë nga radhët e biznesit. Zoti Rushaj. Programi i Partisë Demokratike ka në qendër të tij familjen, familjen dhe ekonominë familjare. Për herë të parë, një parti politike i jep prioritet masave që kanë vetëm një qëllim: rritjen e mirëqenies së familjes. Investimi kryesor i një familje është shtëpia, është strehimi. Strehim i cili është kthyer në pamundësi për shumë shqiptarë që po largohen nga vendi. Prandaj neve kemi vendosur të jemi në krah të familjeve të reja dhe do të financojmë 100% interesat e kredive që të rinjt dhe të rejat do të marrin për të blerë shtëpinë e tyre. Do të jenë së paku 20.000 familje të reja që do të përfitojnë nga kjo masë. Por jo vetëm kaq. Ne jemi larg pamës e do të marrim masa që Shqipëria të mos plaket. Kjo është arsyeja që do të mbështesim me të gjitha mënyrët familjet dhe prindrit që lindin fëmijë. Për çdo fëmijë të lindur, do të japim 3.000 lekë për çdo muaj për 5 vite radhazi. Janë rreth 30.000 familje të reja që me këtë masë do të përfitojmë dhe që do na kenë në krah. Shqetësimi i çdo prindi në fakt është arsimimi i fëmijëve dhe cilësia e arsimimit. Familjet shqiptare sakrifikojnë çdo gjë, sakrifikojnë shumë çka për të arsimuar fëmijët e tyre. Dhe keni parë që të rinjë që shkëlqejnë të rinjë shqiptarë që shkëlqejnë kur janë jashtë në botë, e bëjnë këtë sepse u jepet mundësia, u jepet shansi. Këtu në fakt nuk e kanë këtë mundësi dhe nuk e kanë këtë shans. Por ne duhet të ndryshojmë këtë dhe në fakt e kemi në dorë për të ndryshuar. Kjo është arsyeja që rreth 90% e studentëve do të mbështeten financiarisht nga qeveria për të paguar tarifat e arsimit. Thënë këtë, cilësia e arsimit nuk mund të rritet vetëm me këtë masë. Pa vlerësuar punën e arsimtarëve, nuk mund të kemi një rritje cilësore të arsimit. Kjo është arsyeja që pagat e tyre, pra pagat e arsimtarëve, do t'i rrisim me së paku 60%. Ky plan do të prek familjet e së paku 36.000 arsimtarëve, të cilët do të jenë më të motivuar për të bërë punën e tyre. Duke bërë këtë, në fakt, ne kemi arritur tek familja e çdo shqiptari që ka një fëmijë në shkollë. Pas dështimeve të një pasnjëshme të Ramës për 8 vite me radhë, nuk kemë të shprehet prej tij në fakt. Rama ka shkatruar ekonominë tonë, Rama ka rritur prapunësinë, ka rritur koston e jetesës. Pjesa më e madhe të ardhurave të një familje shqiptare shkojnë për të financuar shpenzimet e mbi jetesës, do t'i quaja. Kostoja po rritet çdo ditë më shumë. Qeveria ka rritur kostet e ushqimeve, kostet e energjisë, kostet e karburantit, i ka detyruar familjet shqiptare që të paguajnë më shumë për edukimin e fëmijëve të tyre, u ka rritur kostet për shëndetësinë. Rama i ka harruar njerëzit. Ministrat e tij trefishojnë pasuritë e tyre, ndërkohë që kanë rënuar ekonominë e Shqipërisë. Ata bëjnë pazare me mafjen në vend që të sjellin investime dhe investitorë të huaj në vend për të hapur vende të reja pune për shqiptarët. Han vakte luksoze në Dubai, ndërsa vendi është në ujë. Gjatë muajit të fundit kemi punuar bashkë me Lulzim Bashën të krijojmë një plan pune që ta vëmë në zbatim për të ndryshuar jetën e secilit prej jush. Ne kemi një plan të qartë, nuk kemi premtime boshe, as prallla para dhe pas fushatës, por veprime konkrete që do të kenë ndikim të drejtë për drejtë në jetën e çdo familje shqiptare. Kështu, nga ulja e tatimit mbi të ardhurat personale, nga paga dhe ulja sigurimeve shoqërore, do të përfitoj çdo person i punësuar. Të gjithë do të kenë mundësi të çojnë më shumë para në shtëpitë e tyre. Do të ulim çmimin e energjisë për konsumin deri në 300 kWh dhe nga kjo masë, një familje e thjeshtë shqiptare do të kursej 8.500 lekë në vit.
Kjo mas do të lehtësoj ndjeshëm shpenzimet e së paku 710.000 familje. Një fokus të veçantë, pa dyshim që do të ketë dhe shtresa mesme. Të punësuarit me pak mbi 60.000 lekë në muaj, do të përfitojnë thuaj se një gjysëm pagë shtesë nga ulja e taksave dhe tatimeve që do të që paguajnë. Në këtë mënyrë, do të japim fund një takse pandershme që qeveria u ka vënë njerëzve më talentuar, njerëz më të kualifikuar apo më të suksesshëm në vend. Por pa dyshim që për ne, me rëndësi të madhe është respekti për të moshuarit dhe nevoja për solidaritet mes brezave. Prandaj, do të rrisim çdo vit pensionet për 650.000 pensionistë. Do të rrisim së paku sa dy fishi i inflacionit vjetor, por në çdo rast, jo më pak se sa 5% në vit. Ne do të bëjmë çmos që ata të trajtohen me sa më shumë dinjitet e konsiderata për kontributin e çmuar që kanë dhënë për Shqipërinë. Ne, qeveria Partisë Demokratike, nuk mund të harrojë kurrësi dhe ata që janë më nevojtarë. Kjo është arsyeja që do të dyfishojmë ndihmën ekonomike për 60 deri në 70.000 familje shqiptare. Shqetësimi çdo prindi është arsimi i fëmijëve dhe cilësia e këtij arsimimi. Familjet shqiptare sakrifikojnë çdo gjë për të arsimuar fëmijët e tyre. Të rinj që shkëlqejnë për botë nëse u jepet mundësia dhe të shpalosin talentin, këtu nuk e kanë këtë mundësi. Këtë duhet ta ndryshojmë dhe e kemi vetë në dorë. Prandaj, për rreth 90% të studentëve, qeveria do t'i mbështesë financiarisht duke paguar tarifat e arsimimit të tyre. Por ne nuk mund të arrisim cilësinë e arsimit nëse nuk rrisim vlerësimin për punën e arsimtarëve. Prandaj, pagat e tyre do t'i rrisim me 60%. Ky plan do të prek familjet e së paku 36.000 arsimtarëve, të cilët do të jenë më të motivuar për punën e tyre. Por duke bërë këtë, ne besojmë që kemi arritur në çdo familje shqiptarësh që kanë një fëmijë në shkollë. Pas dështimeve të një pasnjëshme të Ramës për 8 vite me radhë, nuk ke çpretë më për ti. Rama ka shkatruar ekonominë tonë, ka rritur papunësinë, ka rritur kostën e jetesës. Pjesën më të madhe të të ardhurave familjare, familjet shqiptare e konsumojnë për shpenzimet të mbijetesës. Kostoja po rritet çdo ditë më shumë, qeveria ka rritur kostën e ushqimeve, koston e energjisë elektrike, koston e karburantit, i ka detyruar familjet shqiptare që të paguajnë më shumë për edukimin e fëmijëve të tyre, u ka rritur kostot për shëndetësinë. Rama i ka harruar njerëzit. Ministrat e tij trefishojnë pasuritë e tyre, ndërsa ekonomia e Shqipërisë shkatërrohet. Ata bëjnë pazare me mafian, në vend që të sjellin investitorë të huaj dhe të hapin vende pune për shqiptarët. Han vaftë luksoze në Dubai, ndërkohë që vendi është në ujë. Gjatë muajve të fundit, kemi punuar bashkë me Lulzim Bashën të krijonim një plan pune që ta vëmë në zbatim për të ndryshuar jetën e secilit prej jush. Ne kemi një plan të qartë, nuk kemi premtime boshe, as prallla përpara dhe pas fushatës, por veprime konkrete që do të kenë një ndikim të drejtpërdrejtë në jetën e çdo familje shqiptare. Kështu, nga ulja e tatimit mbi të ardhurat nga paga dhe ulja e sigurimeve shoqërore, do të përfitoj çdo person i punësuar. Të gjithë do të kenë mundësi të çojnë më shumë para në shtëpitë e tyre. Do ulim çmimin e energjisë për konsumin deri në 300 kWh dhe një familje e thjeshtë do të kursej kështu 8500 lekë në vit. Kjo mas do të lehtësojë ndjeshëm shpenzimet e së paku 710.000 familjeve në Shqipëri. Një fokus të veçantë do të ketë gjithashtu dhe shtresa mesme. Të punësuarit me pak mbi 60.000 lekë do të përfitojnë thuajse një gjysmë pagë shtesë në vit nga ulja e tatimeve. Në këtë mënyrë do të japim fund një takse të pandershëm që qeveria u ka vënë njerëzve më talentuar, njerëzve më të kualifikuar apo më suksesshëm në vend. Natyrisht që për ne me rëndësi të madhe është respekti për të moshuarit dhe nevoja për solidaritetin mes brezave. Prandaj do të rrisim çdo vit pensionet për rreth 650.000 pensionistë. Do të rrisim sa dy fishi inflacionit vjetor, por në çdo rast jo më pak se 5% në vit. Ne do të bëjmë çmos që ata të trajtohen me sa më shumë dinjitet
e konsiderat për kontributin e çmuar që kanë dhënë për Shqipërinë. Një herëzi, qeveria Partisë Demokratike kurrësi nuk do të lërë pa vëmendje ata që kanë më shumë nevojë. Kjo është arsyeja që do të dyfishojmë ndihmën ekonomike për 60 deri në 70 mijë familje shqiptare. Partia Demokratike vlerëson shumë punën dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm të punonjësve shëndetësor, të cilët janë lënë në kushte të vështira. Prandaj, ne do të bëjmë të pamundurën që mjekëve dhe infirmierëve t'u japim dinjitetin që meritojnë. Paga një mjeku do të shkojë 1200 euro dhe paga infirmierëve do të shkojë në 700 euro. Janë 4500 mjek dhe familjet e tyre dhe 14000 infirmierë dhe familjet e tyre që do të përfitojnë nga kjo masë. Këto që unë përmenda janë në fakt vetëm disa prej përfitimeve të drejtë për drejta që do të kenë qytetarët fal modelit të ri të qeverisjes që ne do të aplikojmë. Ka ardhur koha të ndryshojmë. Ka ardhur koha për një qeveri që kujdeset për familjet shqiptare dhe jo vetëm për interesin e vet. Prandaj është koha për të votuar Lulzim Bashën dhe PD-n, është koha që Shqipëria të fitojë. Ju faleminderit.